Qof lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, juftojmë që të lusim së bashku lutjen e mbrëmësorës. Sot është 8 dhe jemi në javën e 11 gjatë vitit liturgjik, kurse psalmet i marim nga java 3 e psalterit. O hymë e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatet e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës, amen. Aleluja. Himni, hy i fuqisë së madhe, qenjet lindur nga ujrat, pjesërisht i ktheve në vorbul, pjesërisht në ajërin zore. Në ujë duke lënë të zhyturat, në qiell duke vendosur të nxjerrat, që të dalan nga një trung të mbushin vendet të ndryshme. Dhurojo të gjithë sklevërve që i pastron vala a gjakut, të mos din gabime krimesh, të mos mbajnë mërzi vdekjeje. Që askën të mos mposht faji, askën të mos prish vetëmburja, të mos bjerë mendja e qartur, të mos rëzoj mendja e madhe. Bëjoa të risheti dhe u birë baraz me atin, me shpirtin ngushëllimtar, sundues për gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë. Tek dera shtëpisë sate o Zot, shërbëtorët të tu brohorasin me galdim. Psalmi 132, pjesa e parë. Premtime që Zoti bëri Davidit. Të të bjerë në mend, o Zot, Davidi e gjithë mirësia e ti, si u përbetua Zotit, si u kushtua të pushtetshmi të Jakobit. Nuk do të hyjë në pullazin e banesës sime, nuk do të bije në shtrojen e shtratit tim. Nuk do t'u jap gjumë syve të mi, s'do t'i lë të kotën që palat e mia. Pa pas gjetur një vend për Zotin, një banes për të pushtetshmin e Jakobit. Ja, dëgjuam se është në Efrat, e kemi gjetur në fushat e Jaarit, le të hymë në tendën e ti, të adhurojmë të shtroja e këmbëve të ti. Grihu o Zot, e ja në vendin e pushimit tënd, ti dhe arka pushtetit tënd, prifterin të tule të vishin me drejtësi, shenjtrit e tule të brohorisin me galdim. Për dashuri të shërbëtorit tënd Davidit, mos e përboz fytyrën e mesis tënd. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë jetës, amen. Tek dera e shtëpisë sate, o Zot, shërbëtorët e tu brohorasin me galdim. Antifona 2. Zoti e zgjodhi Sionin për banesë të vetën. Psalmi 132, pjesa 2. Zgjedhja e Davidit dhe Sionit. Zoti ju përbetua Davidit për të vërtetën, asesi do ta shkel fjalën e dhënë. Bamin e krahorit tënd do ta vëmë mbi fronin tënd. Nëse bijtë tu do ta ruajnë beslidhjen time dhe dëshmitë mia që do t'ua mësoj, po edhe bijtë tyre përgjithmonë do të rinë për mbi fronin tënd. Sepse Zoti e zgjodhi Sionin, e pëlqeu për banesë të vetën. Ky do të jetë vendi i pushimit tim për jetë. Këtu do të banoj sepse vetë dëshirove. Do t'i bekoj e do t'i ribekoj prodhimet e ti, skamnoret e ti do t'i ngi me bukë, priftërinët e ti do t'i vesh me shëlbim, shenjtrit e ti do t'brohorasin me galdim. Atje do të bëj t'i ngallit pinjolli Davidit, do t'a përgatis dritsen për të shugruarin tim. Armiqt e ti do t'i vesh me turp, kurse mbi kokën e ti do të shkëlqej kurora e ti. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Zoti e zgjodhi Sionin për banesë të vetën. Antifona 3. Të gjithë popujt do të vinë në shtëpinë tënde, o Zot, do të adhurojnë emrin tënd të shenjt. Kënga kraso librin e zbulesës, kapitulli 11. Gjyqi i Zotit. Po të falenderojmë, o Zotri, hy i gjithë pushtetshëm. Ty që je, ty që ishe, sepse ushtrove fuqinë tënde të madhe, dhe e more mbretërimin. Paganet u hidhruan, por arriti zemrimi yt. Erdhi koha të gjykohen të vdekurit, koha e shpërblimit për shërbëtorët e tu, profetët dhe shenjtrit, dhe për të gjithë ata që e druajnë emrin tënd, për të vegjël e të mëdhenjë. Ja tani koha shëlbimit e pushtetit dhe mbretërisë së hyjit ton, dhe sundimit të Krishtit të ti. Sepse u hodh poshtë padici vëllazërve tanë,
që ditë e natë i padiste para hyiton. Por ata e munde në fuqi të gjakut të qengjit dhe në sajet të dëshmisë së vetë. Nuk e deshin jetën e vetë aqë sa ta dronin vdekjen. Prandaj galdo o qil. Galdoni edhe ju o qilor të gjithë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në filim, ashtu tashë për gjithë mone jetës, amen. Të gjithë popujt do të vinë në shtëpin tënde, o Zot, do të adhurojnë emrin tënë të shenjtë. Leximi i shkurtër nga letra e parë e Shenjtë Pjetrit Apostull, kapitulli 3, rreshtat 8 dhe 9. Jini të gjithë një mendimi, të dhimbshëm, plot dashuri vllazërore, të mëshirshëm, të përvujt. Mos e ktheni të keqen me të keqe, as fyerjen me fyerje, por përkundrazi bekoni, sepse për këtë edhe u grishët që të trashëgoni bekimin. Përgjigje e shkurtër. Ti na ushqen o Zot me më të mirin grur. Ti na ushqen o Zot me më të mirin grur. Na ngjin me mjalt të nxjerr nga shkëmbi. Me më të mirin grur. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Ti na ushqen o Zot me më të mirin grur. Kënga ungjëllore Magnificat, Antifona. Zoti rëzoi princat prej froneve të tyre e lartësoi të përvuajturit. Kënga e Virgjës së Lumës sipas Lukës Ungjëlltar, kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im e harej brohorit hyjit shëlbuesit tim, sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtoren e vetë të përvuajt. Qese që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur, sepse punë të më dha bëri për mua hyi gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i ti. Mëshira ti brezni me brezni, për ata që e druajnë, e tregoj fuqinë e krahut të vetë. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve, i rëzoj princat prej froneve të tyre, e i lartësoj të përvuajturit. Më të mira i mbushi ata që s'kishin shtëhan, e të pasurit i nisi duar thatë, i ndihmoj Izraelit shërbëtorit të vetë, duke e sjell në mend mëshirën, si u apati premtuar etërve tanë, në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Zoti i rëzoi princat prej froneve të tyre, e i lartësoi të përvuajturit. Lutjet e besimtarve. Për shpirtërisht i lutemi Krishtit, bariut dhe ngushlluesit e popullit të vet. O Zot, strehimi ynë, dëgjoje lutjen tonë. Bekuar qofsh, o Zot, që na bëre pjesëtar të familjes sate, bëj që gjithmonë të jemi gjymtyr të gjalla të kishës së shenjtë. O Zot, strehimi ynë, dëgjoje lutjen tonë. Kujdesin për të gjitha kishat, ja besove papës ton Franciskut, jepi fejnë e palëkundshme, shpresën e gjallë, dashurinë e përkryer. O Zot, strehimi ynë, dëgjoje lutjen tonë. Mëkatarve jepu forcë që të kthehen, të gjithve jepu paqe dhe shëlbim. O Zot, strehimi ynë, dëgjoje lutjen tonë. Ti e përjetove mërgimin, letë të bjerë ndërmend për të gjitha ata që jetojnë larg familjes dhe shtëpisë së vetë. O Zot, strehimi ynë, dëgjoje lutjen tonë. Të gjithë të vdekurve që shpresua në ty, i jepu pushimin e pasosur. O Zot, strehimi ynë, dëgjoje lutjen tonë. Atyn që je në qiell u shenjtroft emri yt, ardh mbretëria jote u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hy i gjithë pushtetshëm dhe jamshuar, prej teje kemi guximin të të thërrasim atë, përforcoje në ne shpirtin e bisisë hyjnore, që të meritojmë të hymë në trashëgimin e premtuar, nëpër Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekof, na ruaj për çdo së keqi dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.